Debatet e ashpra në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 5, nuk kanë fund, as tani që reality show-t po i vjen fundi. Rogerti dhe Mateo kanë patur një përplasje të fortë për lojën e tyre brenda shtëpisë, por në një moment Rogerti i përmendi Mateo si një gjop që ai vetë ka përmendur në shtëpi gjatë një bisede me të gjithë banorët. Kur Mateo i tha atij se është fatkeqësi që është shqiptar, Rogerti ju drejtua duke i thënë: "Jam më shqiptar se ti, se kam bërë më shumë se ti. Gjobën e thuaj, si e ke ngrënë nga shteti." Pjesë nga debati. Rogerti: "Të vjen inat që jam shqiptar." Mateo: "Është turp me pas ti pasaport shqiptare." Rogerti: "Jam më shqiptar se ti, se kam bërë më shumë se ti." Mateo: "Ku, në rrugët e Anglisë ende cak?" Rogerti: "Në rrugët e Anglisë, Australisë, Amerikës, gjithandej." Mateo: "Me edukat llumi." Rogerti: "Jam i kënaqur unë, kam më fort se ti." Mateo: "Ti je llumi, je legend." Rogerti: "Luftoj për Shqipërinë unë, jo si ti që je zhvat." Mateo: "Është fatkeqësi që je shqiptar." Rogerti: "Gjobën e thuaj që ke ngrënë nga shteti. Pse keni marrë gjobën e biznesit? A i keni paguar taksat? Ti je shqiptari që ke zhvatur shtetin shqiptar." Mateo: "Është fatkeqësi që ti flet shqip." Rogerti: "Gjobën e shtetit përgjigjur shqiptarve, mos ndoshta nuk paguani taksat dhe zhvatni shtetin shqiptar?" Mateo: "Mashkulli më i degeneruar në Shqipëri që më prek në tela." Rogerti: "Shqiptarët të njohin se ti mund të jesh një kusar, mos ke vjedhur Shqipërinë ti. Ti ke qenë hajdut shqiptar." Mateo: "Paguaj lekët, taksat, siguracionet." Rogerti: "Ke ardhur me gjobë, mos keni vjedhur ndonjë gas?" Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.